të respektuar shikuesve të vedilit në vazdim të gjurmimit, ulëmtimit të zhvillimeve të marsit dhe prilit të vitit e 1981, sidomos në Besi, ku të rrit aso kohë kishin rrëmbyer armët për të ndaluar deportimin e forcave serbe që vinin nga Serbia për të shtypur demonstruesit, kemi ftuar në studio zotrin Sami Leci. Mirë se erdhët Sami në studion e të vedilit. Prej marsit të vitit 1981, kur dhe filluan demonstratat, pas të ishte një demonstrat tjetër e njohër në 26 mars të po ati viti, vim dheri në 22 prill, ku kryesisht demonstratat jo vetëm në Prishtinë, por ishin zhvilluar në tërë Kosovë. Ku ke qenë aso kohë prej 19 marsit e matutje? Atë kujtoha shtu në përgjithsi, për cilë ke dëgjue, ku ke dëgjue, çfarë u bën demonstrat, kush demonstroi dhe kështu në përgjithësi na kujton diçka për fillim. Po. Kam dëgjuar se kam qenë në shkollë mesme, vitin e 4 shkollës mesme në Padijum, ndodhen ngjarjet e 19 marsit. Ta që është me shkollë këtu biseduat tu asi e bisedeshën për to, për kraj, pashëm pa drejtësi, pa ke shumë nga ndaj neve, ndaj shqiptare, të ne u organizu me do me shok klasët dhe që asë vesh të në kohë në kohën për në mëjtë masët. Që në situata gjithmonë në elektrizume, gjithmonë kujtes me po. Për qka pëndohë, si pëndohë. Si pëndohë, që është po. Përbohë, qa përve, qa përduhet më bohë, qka duhet më të. E që me një prill, ku ke qenë me një prill të vitit 1981? Me një prill, jëmë dalë herët, ka për shpje ka shtatë me gjese, kem shku në Prishtinë, për me marë pjesën dhe në sarë, kështë të pregadit i në kanë. Në imje në Prishtinë, të gjami e lapet, ato në kanë këthy forësat policore. Kush ka qenë me ty prej barileves në të kohë, apo nuk ka pasë? Po ka qenë grupe masë, atër autobuzi plëtë, të kanë me amna. Kryesisht kanë qenë zanë studentë? Zanë, po, studentë, zanë, se është dhe shumica i kanë. Shumica dërë muse ka. Kaj që e në konë që atje rrethe, për shumë pej... Barileu, Prugos, Besi, Rimanit, shtatë atjera. Leban, Jugoves, kaj dhejmë Prishtinë, Vranjës, dhej... Ato kaj të kanë... Për që atë qëllemi në ardhë gati, se asë autobuzi si kanë, o të kanë ardhë kam, do... Fillim ku jeni ndale, u ka ndalu policia, për këni dëpërtuat dheri në shumë dhe Prishtinës? Jo, këna dëpërtu dhej... Të gjamija lape ta që është, hala që të ndeqë, ato ma ne s'ke mujtë më shumë. Aty ka qenë një kordoni i polizve dhe kanë shpërndau gaz gjësjes? I ma shpërndau, ki jem gjush me ta, me gure, me sen, na kanë për shpërndau për lagja ato, tu të rjek më rapa që të dej, me policia dhe ushtri tu në gjuhe. Pasaj prej ati momenti këni fillu të tërhek drejt... Drejt për Padijë, po. Së smë shumë të përtu, ata nga tërhesi me... Ku e një barikadu për herë të partën, gjatë asoj dite? Gjatë asoj dite, nga të tërhek... Ashtë fjallë për 2 prillë, nuk është fjallë për 1 prillë, për 2 prillë është fjallë, kur... Për 2 prillë, që është edhe për drëpë, për jina orë pej... Onë një marë me... Prej fshatit? Për ma marë pjesë, po, në demonstratë. Dhe ku ju ka ndalu pas taj? Në ka ndalu që të te pruga. Te e kurudha njëmje, te gjamije e lapet. Po, sato, sato ma në eskina mujtë më shku. Sa vetë këni qenë prapërsishtu, se me dje numërë, si të rëpërsuzme? Numër i malë ka kemë ri, po e ka pas numër të malë atu këna më ri. Po. Shumë kanë qenë. Sa ja, malë e vranjefësit krejtë. Tjerë që ka nërë për pëdive, taj për obiliqe që ka draga dane, këne janës pjesë, për lukaj që i thujmë, këri që e pjesë ato ardhë, që të i nga kanë... A brojërit që në i parullë, cilat ishë në... Po, ka pasë lëra në shokë, Kosova Republikë, Trepqa... Pironi Adem Demashin, ka qenë edhe... Po, e vaja ka. Trepqa punon Beogradi fiton, jemi Shqiptar, jemi Jugoslav. Pastaj, pasi nuk arritët hynin në Prishtinë, ku u vendoset me mesin e demonstruesve? Në tërhjekje për drejtim besis. Po, drejtim qëtë të treshit, ashtë i thynë,
Atër o konë inxhinë teknika. Inxhinë teknika, po. Tash, pastrimi, që konë. Që atë jena stacionu, këna nëjtë atë këgjë një ku. Më këndë ke që në të kujtoha cilë prej këtyre shokëve që ma vonë je Burgos, me cilë prej tyre në ke qenë ma tepër? Po, kem qenë, Rushdia o konë dominant të fërdu, hajsh, po. Rushdia Dini, po, ka qenë kryesorja i cili... Po, u konë maj pikë, në maj vjetëri, organizimin, po, aje ka bo. Po. Në atyrt, po, aje u konë maj pikën. A e kënë jo për parë Rushdion, apo jo? Jo, jo, se kënë jo. Jo, se kënë jo, atë ditin atë. Se në një në konë gjenerate e rekri. Po, në qënë maturantë shkollë e mesme, Rushdion ka qënë dikon maj më shumë. Maj maj më shumë, do të kështë ka pas pravoj për të punë masë. Ka pas edhe shërbim në shtarak të krymë, ka ditë edhe si përdore në armët edhe... Po, që të... Si erdi drejt e ideja që duhet rëmbeje në armë, pëse ishte arsyja, pëse për shumë u lindja ideje, përveç që asaj që... U lindja se... Pa që shumë, ka pas shumë gjështime nga policia, se pe në qytet mrena... Dhe në pra fjallë me që kanë vra, kanë mytë njës, kanë vra, kanë masakru të dekun... Që ato të treqë, që ato kërënë të gjithë... Që ato ka vdekë edhe dikush për i demonstru, se të plagosën ka pas... Shumit se të plegosëm dhe s'kanë shku në spital, për prigjës që po e dhjen që në demonstrat, janë krejtu e vetë të shpija ose me mjek ose si kanë dhejtë. Ashtu, ashtu, jo. Zbesej, s'ka pas shansë me shku në spital, s'ka u konë e blokume, s'ka pas asme qka. Asme qka me që. E që ato të rajnë në armë që ato e kanë mërë, që u konë e Bisërnice, po, Rushdia ka marë, Bisërnice, shqetoria Bisërnice. Po, me Vebinë, së dhe Vebija u konë maj vjetër. Vebileci është postu në i kushëri juaj. E ka vazitaj me Rushdinë në shku e kanë marë, me që ato kemë gjusë, sa nësë kemë pasë përvoj, veç zhurëm bëshëm. Rushdia e ka marë të armën vazhdimisht. Po, po, e marë, edhe flamurën ka pasë atë shumë ka pasë qytetarë, kanë gjuë forësa sërbe, kanë gjuë me... Me plumba. Me plumba. Po. Kanë plagos. Ka plagos. Dë tre vetjen kanë plagos. Dhe zdia ka pas vdekën, se ishin që... Po, po të ma bënë të një kanë pas edhe të plagosu në radhën që i kanë shpëtu, po të tjerë dijen ata që i kanë... On e di që fërt afer e kënë pas, kur u rëzu njerë pe plumet. Po, pe plumet. Qytetarë, po. Po staj pasi u barikaduat aty, cili ishte qëllimi? Ishte qëllimi që të... Tërhiqeni, apo të rezistoni dheri sa dhjetë? Ja, qëllimi ka si më rezistru për më hinë qytet, më ju ndihmu dëmëstru dhe qytet. Po. Kur keni dëgjuar që u rëmbyen armët, që një kamion me armën rëmbyen armët? Po, këna të orë rruse, të nga sëllmu policia, të nga të tërhiqë. Po, se së mëjshme. E një gove që ato kem dëgju, tha dikush, po vinë, Shkije, për rezervet për Sërbije për vinë. E ndalë në zonë sa në besie, kam blëku, ta e na i në kryu, shku atë për më një mu. E që ashtu kem rrinë besie. Në besie ku shkut, ku shishtë, a ishin a ju po njerës aty të rëmatosin, apo i këshin marë armë të dhe ishin lërguar? Në zëdhe që i këshin marë, shumë i që në këshin marë, se në asmoj se kamë do fke marë, të e lërgë, ka të 7 km. Se të në kohën dhejnë me zditë, i në konë të treshe. E kërë i në arë i këshin veshtërhi e karmet. Ma vonë gjatë jetimeve që i ka vërë sigurimi shtetënor, ka në arë në përfundim se atë ditë në kamionat e rezervistëve janë marë kryesisht, prapërsisht, po thonë rrëth 136 armë automatike, municion, maska, maska ushtarake edhe material tjetër. Po, veç për s'pashtë edhe ma shumë. Se vlau, kone, vlau, ja e me ka marrë, e ka pas pushkën e ka marrë. Cili vlau? Shemsili, si i denume, dhe aje. Dhe i denume, po, në grupin e mitrëve, ka qenë nën moshën 18 vjeqare. Aje ka marrë pushkën automatike, me fisheke, me krejtë shpeka pru. Të tjerët që i kanë marrë armë, kryesisht janë grupi i trive. I trive, po, pe shkullë.
Pastaj atë ditë pas janë rëmbyer armët edhe deri kamrëmbje pas qendresës ku jeni, ku keni shkuar, jeni kthyer në shtëpi apo jeni grumbulluar me shokët diku. Kena nejt na kur kur armë besi kena nejt një kohë gjatë na besi ato. Me majt të rejnë në rrugën me kontrolu, mos me lanë forësat më artë për Serbije. Të një dhe i keni kontrolu në rrugën, me letër një oftim, a është Serba, Shqiptara, ku po shkanë? Po, i kanë kontrolu. Kretë i kanë kontrolu, kush orë, kush u kanë, kemë shti dhe ma folë shqipës. Po, i kanë ndodhe një barikad me një kamion, ose një barikad tjetër në fillim, si ndodhi puna me kamionin? Në Leban. Në Leban. Në Leban në konë në kamion. Gjatë ku është ku një tërhjeka, po? Ka tërhjeka për Prishtinë, ka vimë që njëtën që jenë armë të në besi. Po. Në Leban e kanë bloku, që ato e kemë qitë në rrugë me bloku, që mësë më mujtë... Mësë mujtë me depërtuve, po, që të sërbe. Sërbe marë. E kemë bloku në Leban, e kemë kalë që ato, kemë lanë flakën, e kemë lanë atë. Vesh, mu ju bu blokatë, që mësë me pas rrugën e... Cilë. Kamionët ndezë dhe timi është pat deri në Prishtinë, është po, tu, asë kohën kujtohet. Ato edhe kamioni po, i ushtrisë. Kujtohet që përha fjalla se Erinia e Ndllap po, i kanë marrë automjetet e sërbe, u kanë marrë armët dhe i kanë djekë, kështu është po, përha plajë minat kohë. Pa varësi që s'ka pas telefonet cilularë, që ditrisht ato lemi në shpërndaj edhe shumë shpejt. Po, që ashtu. Po, që ashtu u konë, se i kemë pas blokuave, më besit e shkollove kamionit. I arve që murë, rronë lave, që të me ato në rrugu bloku, vështë ka pas blokatat, dhe më rrame e vëllë që ato kemë nejtë. Duke qenë se Rushdiu i në tjerë nuk është më në mesin tonë, dhe ishte kryesusja ti grupit, si ka me ty në kujtesë Rushdiu në atë kohë me veprime, për herë të pare ke pa, për ke pa një burë matë më shumë pak sa edhe, ma me përvoj edhe me një armë që ishte armë, faktikisht, M48, një armë e mirë. Po, kujto është shumë aktiv. Shumë organizatori, përdhiti oratori, gjenshëm, poshë. Dhe me një farmyre, edhe pa kur farmyre, dhe realisht ka qenë kryesus i grupit, se rëtim ka qenë kryet grupit, po a këni biseduar pse po mere në armë, pse po është qëllimi, qka do të bëjmë me to? Po, qëllimi, arve më rëgë, por me një shpallë luft, me luftu, me shkive. Tri, i morën armë, dullëm nesit, malë më ështru, me treprilë, me gjuhë. Pjesa ma e modhe s'kanë ditë me përdojnë? Jo, jo, s'kanë ditë. A ka qenë të kosh prej atyre që kanë qenë matë vjetër dhe që nuk kanë qenë përfshim që ju ka të rëgue si përdojnët, si nëzirët arma, si nëzirët shulli, si... Hajra, Hajrullat Drahushe ka qenë maj vjetëre, që ka posë dhe provojnë në sri... Po, dhe ka posë dhe vështri në kërë Rushdia, se në atyrë s'ke pas po, ndora si arme nërë, se kanë qenë kalasha dhe arme gjatë po, automatike, po. Kështu prodhimit të asoj kohës të mirë. Po. E shtë, e në atyrë s'ke pas, në lëgare që me i spallu, me luftu, me i marrë arme, të mu organizu. Naturisht. Po. Pastaj, në atë notën e parë, me në 3 prillë është koha kur ka qarkullua dhe një helikopter ushtarak, një helikopter, sigurisht ushtarak, po, dhe ju ka hullumtu se ku për shkoni, ka për levizni, ku ke qenë në atë kohë? Unë nuk më qenë në atë kohë. Ke qenë një këtyjnë pshatë? Pshatë, në këtyjnë se unë e këmë pasë edhe thire me 5 në prillë më shku ushtarë. Pra, pasë atë thire për më shku ushtarë. Që ata mu ka dhutë. Aste të ka zgjatë është të një me disa vjetë. Po. Po vjetë burë. Po, kur është koha, kur të kanë arrestua, kur për herë të partë kanë arrestua, dhe a kone kanë arrestua në fillim në familje të lesë, ju e një 4 vetë për i lesëve që jenë arrestua. Po. Vlar, nuk di kënë e kanë marë, se one me 5 prilli më shku ushtarë. Po, e më ka hukë lidhja, pa për ushtrijën e ku marrë, dy mujë masin në rrë grupi, i e marrë këto. Po, tani, sa të kanë bëjt ushtarë? Kanë bëjt ushtarë 3 mujë ditë. 3 mujë, në thonë për 3 mujë të s'ke ditë, ke ditë pra përshisht që i shka është bëjt? Ja, se si më shumë mas një mujëve, kërë më shku ushtarë, më kanë uzbëllu, e më kanë marrë, në burgu më kanë marrë në burgu shtarak. Tani të kanë marrë në burgu shtarak, po, dhe po dhe vetëm një mujë ke qenë, mas një mujëve në burgu shtarak. Burgu shtarak, e s'këm di qa po, s'këm pasu,
Po, në cilin burg ke qenë atë kohë, në cilin ku ke qenë shërbim më së fundit? Në Podgoricë ashtë të Podgoricë, po. Më thonë në kazermin e Podgoricës. Po, po. E kur të arrestuar, ke qenë në kazermë, aty të kanë arrestuar. Po, po, ato më kanë marrë në pyte, jëmë së mërë, fillim morëm pyte, po në veqën kështu në përgjësi. Po, se jë në përthamë në ku ashtë. Po. E që ashtu më kanë marrë. Ati kam qenë i Burgosën 2 mujë dhe dejtë më kanë transferu. Qështë kanë trajtu atje, ati kanë hekë robat të ushtrisë, ja. Robat civile, më robat ushtarake. Më robat ushtarake, burgë ushtarake, pra burgim ato në kasarën. A ke qenë vetë në burgë apo me të Burgosën tjerë? Ja, vetë, s'ka vet, pas. Vetë mi, do më vetë mi, pa. E pas 3 mujë, do thotë, kanë këtuje në burgën e Qarku në Prishtinë. Në Prishtinë, po. Ta i shkim pasarata, se unë mujë ditë mas... Mas të unë, mas të unë, po të kanë arë në prilë, pa, pa të kështë i keronë në kurrisë. Në qëshërëm i e mardë, në qëshërëm. E 30 qëshërëm kam pas pru në Prishtinë. A e dishtë në Prishtinë që janë Burgose dhe Vlau edhe tjertë shokë? Jo, dhe i që kom arë. Ka posë kontakt për të kështë? Jo, s'ku posë. Dhe i që më arë bërë, të anaj erdhën të familjes, në të regunë. Mas sa kohë ke arë, kur ke arë në Prishtinë, kanë arë familje për erë parë në vizitë? Që është një javdit. Në javdit. Mas në javdit. Po. Tani jenë jaftu prej familjes që janë së Burgosë dhe Vlau. Vlau, ku ma e në burë në të kohë? Në Lipjanë. E... Lipjanë, po, se ka qenë po. Imitur. Tani, kur e ka ndenu, në Gëlletak. Po, në Gëlletak. Po, pe Gëlletak. Si imitur, si imitur. E koha kur ju ka ndenu, pastaj, a ishe ndjeni se është, aty ishte edhe Rushdiu, edhe Sami Leci, edhe Agim Selmoni, edhe Osman po, Krasniqi e tjetë. Po, po, në hetusi e kom ditë. Po, në hetusi. Hetusi, po, ma qëtër. Po, se kanë prua këte po, hazër, akuzën. Po, dhe se unë e imra me shakon të, po. A është është të thonë vërtet të ime kësha harrua të inspektori, ma ka cilu, po. Se, po. Se më bonë presion atje në ushtrishëm. Po. Veç në qasë mathë. Se njerë se nga kur e dhe për 10 vetë, haj, ka këcitës për diçka. Po. Ato në veqë në kështu në përgjësi për zdasa, ko thu. Po. E këto se këmë, ta e kurirë dhe këto në jetusim në Prishtinë, ta shqiptarë, po, në kalzu në emnat, ku shura, po. Po. Në cëllin grupjen, për shka ku zëna. Po. Po. Keni qenë në mesin e atyre që jenë dënuar me burg të randë dhe burg si grup, grupi që është dënuar me dënimet matë të randë, prej 10-15 vjetë përveç rastit e Ulla Dragushës që dënuar me pak tjerë, dhe me thonë krejtjen 10-12-15 vjetë. Sa vjetë ju kanë dënuar, Sami? Po, 15 vjetë. Me thonë, Rushdiu? 14 vjetë. 14 vjetë, po. Po, Rushdiu 15-14. Po. Tjertë, po s'te kanë qenë 12. Po, që ashtu, është në rëlejt asë një së kanë. Qëka të rëndonë e këtë akuza, si e këtë akuzë, maturisht e këtë akuzë, është formuën sa e donave që i ka morë shërbimi i udbës, po cile ka qenë ngarkesa, për shka i akuzu ma tepër? Akuzu... Organizim? Organizim të rakë dhe kushtetus për... Po kunder rëzimit... Për shtetit, vlasnit bashkim, vlasnimit, rëndit kushtetus Jugoslavis. Dhe ka qenë edhe ne vepër penale 114 bashkim për përmëtarjerë misore, si edhe është aplikue edhe një 139 që ka qenë në një rëzikimit, po. I rëzikimit rëndit edhe i rëzikutimit pushtetit popullar. Ajë dënim ka mund shkoj edhe dhe me vdekje edhe dhe me 20 djetë burg. Si e keni vetën si ri në atë kohë kështu, si ri e këtë ditë që Kosova ishte faktikisht ishte njështë një rrugë tjetër, ishte njështë në rrugë drejtë krijimit të Republikës, edhe a kishe në vetë vete një ndjenjë që jenë rrugë drejtë dhe nuk do të kthehesh mbrapa. Po, po. Shumë kom besu intereson, zarë me tri, frumëzimi, për shumë të fort i nga konë, korë si këna ra masa, si në kështu me vëllnet. Kur su m'ka intervjuet, si nako më përshkatu, su m'ka shku mena që mund më përshkatu. Ku më logarit për që jam 14 vjetë, sa mund atë më dalë, sa vjetë i kam kur dalë, i bëke ka 30 ose 14 vjetë, që ato e ku më logarit. Sa shku më logarit që më falin, a më hjekën a jo. Ku kini qenë burë, përveç burgu në Podgorisë në fillim, pas taj në Prishtinë, burgu në Tullës, dhe risojë kanë të njërë? Po, Podgorisë, jem kom Prishtinë, Mitrovicë. Sa ju kanë bajtë Mitrovicë?
Një 2 muaj ditë. 2 muaj. Po, 2 muaj ditë. Pastaj kët grupin e të rriturve ju kanë dërguar për Novi Sad dhe Subotic. Po, onë jo kanë së Subotic të ngon burgetus. Onë rëzdia e në kontra të të ngon, hara, Zjadin e Hoxha, ta i kanë pruve dhe i bushin e agimin. Po, ma bani kanë pruve i bushin e agimin, kujtohet kërë kanë pruve i bushin. Pe grupe jënë, po, ta i në konë në Vesado në Rëzdinë dhe Zjadinën së bëticë. Cili ka qënë trejtimi në Burgje, për mënoj prej Podgorica se dherin së bëticë, ku e ke po vetën që ke qënë ma i kesh trejtu, ma i rrujt, ma i urrejtun, ma i i poshtnum prej polisëve, prej gardionëve? Po, pe Mitrovicën, Beograd, ato në kam pas sil shumë keq. Po, në kujtuat në rrë... Në qënë të lidhën me durë me pronga me një tjetin? Po, lidhën me durë, në landë do bëgë, me që i thash, shlirëmi pak. A i kopi mi shtërnëja për. A shtërnej halon... Të levizë dore në të shtërnojnë edhe ma shumë. Pas hajtë pra shtërnej halon sa të mundës. Edhe ja kem gjuhu shimin. Se s'na kanë zrypik. Në Subotic... Fëllëm... Qëshin s'il me krej shqiptarë shumë kësh. Po në taj edhe në Subotic këm pas e të si. Për s'di se edhe... Kam pas marë shumë pytje. Atë mërë në të organet e burgut, apo të sekretariatit të qytetit? Sekretariat, ka marrë pe burgun, ka marrë natën, kanë qënë nësë në qytetë. Gjëve që une s'mu ka kryhe të usia, se jem konë nështare, me vazhdu ala. Më kam vetë sa në pali dhe për moshtemë, dhe që për shumë për odhecësine Kosovës. A mësaj këm pas 18-19 vjetë, këtë që këm pas kushtë më nejtë me ta. A kanë përdorë fillim për mëndoj në Subotic edhe unë fizike në herë? Po, sa më kanë marë në pyqe, po. Gjatë të timeve? Po, të timeve. Gjatë të timeve në sekretariatë? Po, sekretariatë, shqiptarë o konë e pjesë, nuk e di amën. Ajo më kanë përdorë të Sërbiju. Po, i kanë pas moshat atë, i kanë pas moshat, nësë i kanë pas moshat, s'ka pas nevoj vetë më tërgu, që që kë shqiptari ty po të rejë dhe po të regonë që s'ki drejtë, në këtë drejtë imë, se lere më nga. Po. Ma vonë Subotic prej vitit 1984, kur edhe mu më kanë tërgu atje, mu më është dukë që tretimi ka qenë ma i letë, ishte e dritorja e Gjibela. E Gjibela, po. Pesë ka ardhaj... Ndërsa Zjadini dhe tjerë të regonin se së ishte i drejtori sërbë, ma jeshëm ka qenë rezimi, ma jeshëm... Ndaj, nuk u konë se po u konë Hungarës, po u konë pra sërbë konë. Po. Se jesë u konë asaj Hungarës, u konë po u konë pra sërbë, se do shqiptarë të në që në kanë marë kritisë. Ka pas time me vëdit. Ka pas me vëdit. E po. Një populatë që nuk rezistencë aktive, së kërë kemi bona, nuk kanë bo, po faktikisht jenë shu edhe me martesa, një pjesë kanë shu në Hungari, një pjesë kanë shku jashtë, edhe numri ty në edhe pse ishte një numër amerikisht, ishin ma shumë se sërë pas luftës, ma vonë u përgjësmonë. Po, gjatë kohës sa ke qëndruar në Suboticat, kanë vizitu familjen. Po. Tjertë, burgosur politikë, kush ishin tjertë, Agimi ka qenë poshtë në Suboticë, Agim Leci. Vlau, sa kohë ka qëndru në Goljetokë? Vlau ka qenë 2 vjetë në Goljetokë. 2 vjetë. 2 vjetë, po. Edhe atë e familje e kanë vizituar në kohë. Po, atë që pejshën të onë në Suboticë, pej Suboticë, të përshë në rjekë, kretë Jugoslavinë. Ashtë të që ditë shmishtu edhe gjatë kohës burgut me atë sa jemi pasë shumë rralë, kemi qenë dhoma tjera, po edhe si kanë tërgu tjerë, gjithëmur ke qenë i hareshëm, i vetë besushëm, nuk je dhonë, të ka dukë si një rrugë që duhet kaluhet kjo dhe do të kaluhet, pa... Pa i në mënur, zdi, të je kona dhe vetë në bërgë, sa i në konë Subotic, i në konë, më më duke shumë të mirë, shumë të fortë, jenë konë, s'kanë mujtë më në... A ju këmë pasarë në dërkuje në ardhë Elmi Zeka, Brisa dhe a ju konë ato të në Remze, Leze, po krejtë gjenerata i në konë, tri i në konë, po i në konë në nëkë. Atë
Kujtohet gjatë kohës sa ke qenë burg me cilët shqiptar ke ne ndhomë, se ata ndhoma shqiptar të i dërgojshin edhe ndhoma me burgosur tjerë, jo vetëm shqiptar me një ndhomë s'ka ndodhë kore ashtu, cilët burgosur kujtohet? Po, fillim ku pas ne vetë mi gatë, vetë e dytë, taj kore edhe që... Kanë qenë ato ndhoma dyshe, mbër dy vetë, ndhoma po. Me, jo. Taj kore edhe i bushi kje gjenerata, të kje kam doken me rëzhdinë dhëmë. Po, me rëzhdinë dhëmë. E unë, kur e kam, dhe unë e jemë, se kom pasë shqiptar e që. Po, ti kështë në vetë, fillë vetë, po, po, e di. E kur erë dhe në tapë, taj nga bashku në alanë dhëmë, i bushi, agimi. E shrepi ka qenë e shrepi fahiva, ka qenë e shrepi me ju, po? Po, po, e laj ka qenë. Ta në alirun pak, ta në erë dhe Elmi Zeka, ka qenë Bajram Dërmaku, Isa Dërmaku. Po, e, ku kanë qenë ata me Dërmakun, ma kanë njësë si në kanë të lirë. Po. Se dhe ju kur shkuhet për këtuit, tek që atër në alan të lirë, mu ndhëme me këqyrë televizorin e ma dalë poshtë mu anë. Po, po, e ka qenë ma vonë. Ma vonë ka qenë, po që në kanë, se dhe që atër unë me harën këmë pas najtë pak, pa ju lëshuë shkëtë, se mod me shqiptarë së këmë pas najtë, në ne. Po, po. Njëmë ka në dhëmë tjerë, ka pasën nga rezekësi për tjera, po shqiptarë jë. Po, për tjera, po. Dhe i që nga këta pej në fesatit, s'këm pasë me shqiptarë së mëne. Ma shumë ke qenë të dhëmët kolektive, ku ishin të 10 vetë kanë qenë ata, krevatet me 2 dhe me 3 rena, apo dhëmët dyshe? Dhëmët dyshe ma shumë të këmë nëjtë. Po, kërësi shqiptarë që së dhëmë. Dhëmët dyshe këmë nëjtë. Me rastë në lirimit nga burgu, si e keni vetën, si je këtu në Kosovë, Kosovë ka qenë burg kret, jo vetëm që shë e kemi lonë të dhe të njëtin, po halo më burg, halo më rronë, si të është duke vetja, po staj që ata soj kohë, mas atyre viteve të burgët. I dëshpru. I dëshpru, fillim, po. Po, dëshpru me rrejëthin, me... Po, kohën e luftës u shtri qërimtarët Kosovës, që një kyqë në zonën operativet Lapët, me këndë ke qenë praktikisht në atë kohë. A ka pasë dhe nejo prej shokve të burgut? I bushë, kam. I bushë kilmendu, po. Po, me i bushën, së parë, heri në lajmru me i bushën. Po, me kë Lumnica, me Avnio, ka që Avnio, po? Jo, me Nejgjën. Po, Nejgjmi. Po, Nejgjmi Lumnica, Nejgjmi është dëshmori kombit. Po, dëshmori kombit. Bile, atë kalashës e ka morë Avnia, Nejgjë ka pasë, po. E kalashin që është rëmbyrë në vitin 1981, e ka morë pjesë në luftime dhe ka rëndë dëshmorë. Në cilët pjesë ke operu ma te për në gjatë asoj kohë, në cilët vëndë? Pas pari, në i pej rimaniste, në Lpian, 4.5, ta e në transferu zonë të lapi këtë, Majacë, Kozaricë, që të i këna pasë. Pikat e qëndrimit edhe? Qëndrimit, që në pesë të njëshe, po. Në i gjukon, dhe që pa e vratë. Në shbedin Lëmënisë ka qenë komandant i Togut, apo i Togut? I Togut, po. I Togut, po. Dhe pas luftës, prap pa punë, prap pa trajtim, edhe pse i burgosur, edhe pse luftoj i lirisë, si ndodhja, pse me ndonë që ka ndodhë ashtu? Se me ndoj se së dija së vetë, jem që asë tipi, së këmë pasë shef kujtë... Më ju imponuë, mështime gjokës, a bëjë, naturishtë. Se së këmë pasë shef asë me rritën kujtë mja marë, asë me asi, asë me reklamu, po falë të je që përne apë ne ke mësu se ne nga këshën harru krejtë. Se së këna ditë, politikë së këna ditë. Po, naturishtë. Po, ato veprat që jenë bërë në shërbim kohët edhe të dhevët n Ja për shumë kërë kaluar 36 vjetë prej vitit 1981, sa kohë ka kaluar, sa dhunë, sa represion me vitet të Rënburg, pas taj lufta, periuda e pas luftës, po ende jemi gjallë, në kush është plake, është të rënu, si kurun, të jende të jeli. Po, në apet ma të gjallë dhe ma të forë, se këta si e me për pështete, me për pozita. Ose, trimi thonë, vdes besh një herë, e prigasaku vdes një herë, po mërë sot, po më kapë sot, po mytë sot. Jo në ato probleme se kemë, së të të ljuvë këna dekë, në erë dhe në bërgë. Përveç angazhimeve
ko paskoshme, vizitave të shokët e burgut, të shokët e luftës, me çka balla paçohesh tani, a ke punë drejt për drejt, a ke punë sigurume, apo punë ko paskoshme? Jo, po sigurume, dhe që ta që më kanë majnë vlasdi, a këm pas një vloj jashtë, po hajmë, më ka bëjë së pas problem, tukën e për nej, po mirë shumë. Kërë që varë, kërë që më ka një mu asë shteti Sërbis, asë i Kosovës, në dimë se ka pëqinit. Në më tonë prej, kërë ke dalë për i burgut vitit 1990, punë nuk ke zonë kërë. Ja, kërë. Po, një atët vjetë këmë për në spital, në spital, sigurim, po. Sigurim, po. Mas luftës ato, po. Mas luftës, s'kish kush më shku, se je që nga, a më thërë se s'kish kush më najtë natën, ato që... Po dhe ka qënë një pagë shtu simbolikeve sa për me mbojtë. Jo, një pagë së valë, dy vjetë kemë përnu papare. Papare, e që po. Ta jo privatizu, o në qëtën ma... Si duke të sot gjendja, Kosova sot ballafaqohet me bukur shumë probleme, një pjesë e mohane dhe luftën, një pjesë tjetër që e ka politikën dorë, është reformu, është shtru, është nënshtru, mundohet me rujt vetë vetën, pozicionet e veta, dhe përgjithsisht njerës ma meritorët luftës, ma meritorët burgut, ose jenë lenonash, ose jenë krye dikun, kanë zonë i vend dhe nuk shojnë vend. Si duke të kjo gjendë, sot? Shumë e kjese, shumë pa perspektive, shumë s'kisha besu kërë që kryet lufta vimë, me shkatru gjitha sen që ka pas vlevë në Kosovë, si në arsim, si në shëndetësi, si në ekonomi. Një bon kapital për veti luftën, se cili... Po, si në maral, si kretë shkis, kishin mujtë me në bëtë qëto që në kam bëtë. Po, se aty një kemi rezistu, e kemi ditë që në të hujë dhe jemi qua se jemi mërojtë, ose po... Jemi bloku, a këta kretë gjitha sen e shkatru në gjitha sen që a pat vlevë të jahë për në Kosovë, si të burgozve, si ushtarve, si arsimtarve, si profesora, së dështë të hajnë në roga që profetiri, ka vleftë. Por, mos besojmë që do tjetë gjithmonë kështu, me siguri që edhe kjo kohë do të përmbyllë vetë vetën, se ka ndalë si përpoqë ata që i ka qitë kohën si përpoqë, ata njerë që ka nejonash, nuk e kanë pa burgu në korë, për kundra zi i kanë denonsuat burgosërit, i kanë kështrejtu, i kanë poshtru, edhe atjerë që s'kanë qenë luftë kurë dhe thonë, jo, po luftë s'ka pastu, na, të e ka bombardu edhe krypuna, njërë stilë pa këti kështjën ata që i kanë sot pushtetin. Po, krej që ata, da, s'ta pjahu për më lesë. Po, do t'jallom gjithë pushtetin atyne. A më varet për i neve kjo, apo mendojmë që mos vjen në erë Amerika, dikush në shiren për kjyne tonë. Alla e s'pë di, s'pë hu besimi të ashtë edhe... Kur hu besimi i hu, pak të kështë të shtirë... S'pë di, ose së zdi kujtë me i besu ma. Sa ke... Ka shtirë roj të fellë. Gjenë pyjtje 36 vjetë të kaluëme në burgë, pa punë, pas të e në luftë, pas luftës, pas të papunët dresot, këtë fat i keqë, mjerisht i ka përcjel shumë burgosër politik, shumë veteran të luftës u shtrisë shrimtare, invalid, familjar dëshmorve, dhe është një gjendje e rënë, por një gjendje për cilës me siguri se një dit do t'i rohemi dhe me siguri se një dit Kosova do t'a kitë perspektiven, jo vetëm Kosova, por edhe bashkimi kompit të ryshën, nësë mund bëjmë kërgjë, jemi në damë 5 shtetën, nëse nuk bashkohemi, nëse nuk arrim të unifikohemi, së në njehë kushë, edhe mjeri se njojmë dhe njëri tjetërin. Pa, këna ma u krejtë. Sa mi të falemderit për bisedën. Falemderit për bisedën. Gjdo të mirë. Falemderit. Falemderit.